si ka ndodhur ngjarja në shtëpinë tuaj ndaj njëni grabicit? Si me u kap mrapa, s'ma merr mendje si njoftat. Nuk e njoftat se nuk e di mi fjalë si qysh se ishin me maskumën. Nuk e di. Si ndodhi ngjarja? Ngjarja erëm, hapën portën e madhe të shtëpisë. U futëm mërë, nëzën drejtëm në mërëna, të dhomës time. Edhe, unë si dola këshu, u trenu në nëjë bonjour, u hapë dera me gjëbrim. Edhe dola, më si dola, ata hynë dertë, më së levisë ka se do të vrasim këta. E u afrumë pasaj aty afrë, mërë në dhomë, ha legë ta, vërë legë ta, kash nuk kam legë, zot njësh. Kur e legë, për them ka, e në bam, soli, mëshjel, mëshjel, përse më qytë automatikut. Në legët, për them ka, to gje qa fare. Më vrit kash, unë nuk kam kash unë legë, me të dëmë. Me kaq, më qa si gjaku më e parë, dhe në vojtën në këgru e lanë, pa një e grunë, edhe ikën. Qo është treta qo, që më hënë shpime. Nuk kam dhe një për policia, faktikisht. Se e lash kashëm që për mësu hapi e më abeti, se ishë pa siguri. Jo, në gjenë e tronë, nuk ka në Shpanje, ja. Nuk fletë do të. Unë vetë nuk jem këtu. Gruje ma thonë.